Mjaftoi vetëm thirrja e liderit të vetëvendosjes Albin Kurtit për të regjistruar. E diaspora e Maqedonisë së Veriut iu bind me njëherë thirrjes së tij. Për vetëm 24 orët e fundit, numrit të personave të vetëregjistruar janë shtuar edhe rreth 6.000 mërgimtar. Ndërkaq, para disa ditësh, kryetari I Enit Shtetëror të Statistikave, Apostol Simoski, deklaroi se ditëve të fundit është vërejtur një rënje e interesit për të regjistruar. Gjegjësisht, në ditë tha se regjistrohen vetëm 2.000 persona. Shifrat e ditës së sotme tregojnë se përmes aplikimit për vetëregjistrim të diasporës deri sot janë regjistruar gjithsej 77.122 persona, kurse një ditë më parë 71.000. Të martën ishin regjistruar 68.666 persona nga diaspora. Një ditë më parë përmes një videoje drejtuar enkas mërgimtarëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut, lideri I lëvizjes vetëvendosje Kurti e ftoi mërgatën shqiptare të Maqedonisë së Veriut që të mos e lëshojnë këtë mundësi dhe të regjistrohen, pasi sipas tij në këtë regjistrim do të përcaktohet pesha e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Gjatë ditës së sotme edhe kryetaret e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Enver Hoxhaj dhe Ramush Haradinaj bën thirrje mërgatës shqiptare që të regjistrohen. Nga 1 marsi ka filluar edhe regjistrimi I të punësuarve në përfaqësitë diplomatiko-konsullore dhe shtetasit e Maqedonisë që janë në OKB dhe përfaqësitë e saj, përfaqësuesit e odave ekonomike jashtë vendit, ushtarët që janë jashtë vendit dhe qytetarët që janë të angazhuar për bashkëpunim ndërkombëtar. Regjistrimi I diplomatëve dhe familjarëve të tyre përfundoi me 15 mars, ndërsa I diasporës do të vazhdojë deri më 21 prill, atëherë kur do të përfundojë edhe regjistrimi I popullsisë rezidente të Maqedonisë së Veriut që fillon më 1 prill.